Aktori i njohur i humorit Sevdai Radogoshi prej vitësh ka sjell komedi të cilat pëlqejnë edhe sot. Në karrierën e gjatë Radogoshit janë një varg personazhesh mbi 40, të cilat do të risillen në një projekt të vetëm që do të befasoj dashamirët e artit të tij, e këtë herë më shumë se kur më parë. Ka një pa shumë role, do i kom shtirë 2-3 role, 3, i kom hek 2-3 role, do që së më kanë përqi fort, ato si kënë fort role, e bimi mi ka bu 2-3 role, 3, e janë aty, do më thonë, kretë janë 40. I gjithë rëfimi në këtë komedi të metrajit të gjatë, lidhet rreth një rasti gjyqësor, rast kë i cili në një mënyrë prezenton aktualitetin tonë në Kosovë. Qështë për sinajën gjyqë, unë jam Sudaia, shkoj të gjikosi dhe thirëve pikofe, rrënë që ka se lunë organizatë këj redaktori Skënder Golja, edhe i thamë hajtë me pikaf, dhe mi më qëtë veti 40 i sot, edhe i thamë edhe unë sot të të kom punë shumë, i kom 40 laundë. Ideja për të kryuar komedin veti 40 ishte e djali të humoristit Shkumbin Radogoshi, i cili përvec skenarist është edhe regjisori komedis. Tu i nëmru, janë jesë i nëmrua, pa më që ka shumë, edhe janë disa rolit që si ka lujt, papi e kota fundit, edhe njerët që të mund shkryuin, të ashtë në rjetët sociale, jemi aktiv, faqet të qumili, gjithmon shkryuin, dhe lypin rolit që i ka lujt për para. Mi pa njerës ma mirë, të më dhonë që për një ma i ka lujt kreqet rolit, u du të mi bo me një, mi përmdjedh me një projekt tilë. Ky projekt është vlerësuar edhe nga aktoret e tjerë të cilët janë pjesë e kësaj komedie. Vlen të cekim që aktoret në fjalë janë bashkëpunëtor të vjetër të komedianit Sevdai Radogoshi, të cilët vlerësojnë lart kontributin e tij në zhvillimin e humorit në Kosovë, por edhe ndikimin që ai ka pasur në karrierën e tyre. E kumë thonë Sevdaiut, as Benihili si ka lujtë 4 role, por vështirë më u transformu. Njëri që ta bën rolin aty për aty edhe ka dallim njëri prej tjetrit, që aktorët profesionist e kanë shumë zërë me bu karaktere që farë i bën Sevdaia, kështu që du të më konë mirë njës edhe du të mi qëmu shumë. Komedia Veti 40 premierën do të aketë me 26 shkurtë këti viti, do atë kjo që përkan edhe me ditëlindjen e komedianit Sevdai Radogoshi. Vipin që apin garja, pa i bo shka ka side, ta shka ki, po që shto, që le farë fjallë, shka ki.